Edi Rama është ndalur në Lezhë në një takim me të rinj të këtij qyteti, të cilët kanë vendosur t'i bashkohen Partisë Socialiste. Për kryeministrin në këtë bashki mund ishte bërë shumë më shumë nëse do të ishte votuar ndryshe. Nëse vota në 2015-ën këtu në Lezhë do kishte qenë ndryshe, sigurisht që gjërat do kishin shkuar ndryshe. Po gjërat në Lezhë ngjecën. Dhe unë këtu s'do të bëj fare polemika, as do të them asgjë personale për kryetarin e bashkisë, nuk ka lidhje. Por e vërteta është që në 2 vite ne bëm për Lezhën sa që nuk ishte bërë në shumë vite. Po vazhdojmë të bëjmë sa mundemi, në ato pjesë që kemi ne mundësi të bëjmë pa pas nevojë për ndërveprim me bashkinë. Por nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Dhe këtu s'është çështje personash. Këtu është çështje e një familje. Kjo familje politike që ne kemi, Partia Socialiste, është vetëm familje politike ku me të gjitha të metat, me të gjitha të boshllëqet, me të gjitha gabimet, mendohet për vendin dhe mendohet për njerëzit. Është e vetmja parti. Në aktivitet për antarësimet e reja, Rama nuk kurseu as batutet për kundërshtarët demokrat, teksa i dorëzoi kartën e antarësimit një vajze me mbiemrin Paloka. Krahasoni Palokën tonë me Palok natyrë. Imagjino. Ja, vetëm kaq. Shif edhe pastaj Shko futja kod voto për ata. A i do thoshe, thumë gabime ke, thumë gabime. Thumë gabime ke.